Lideri i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, shpalosi programin e fillimit të ri në qytetin e Ferizajt. Ai me këtë rast tha se vetëm programi fillimit të ri mund ta çojë vendin përpara, duke shtuar se ky program është shpresa për Kosovën. Mënyrën që pas 11 qershorit mos të banohemi, por të ecëm fuqishëm përpara. E fillimi i ri është pikërisht shpresa e Kosovës së re, fuqizimi i Kosovës sonë së vrone, fuqizimi ekonomik, transformimi i vendit tonë në një vend të zhvilluar ekonomikisht, i cili duke zhvilluar ekonominë vetë e forcon sovranitetin. Veseli pohoi se ky koalicion ka prioritet që në fillim të mandatit të kemi një ushtri të fuqishme, ndërsa tha se Kosovën nuk mund të mbrojnë dhe zhvillojnë ata që senjojnë shtetin e Kosovës. Ndërkash kandidati Elmir Eqica tha se fitoria pa kontestueshme koalicionit të madhë rrëth së cilit janë bashkuar të gjitha ngjyrat e ulberit politik është në interes të shtetit të Kosovës dhe zhvillimit të ti. Mirë po, pjesa pallore, pjesa qenësore, pjesa më rëndësishme e këti koalicionit të madhë do tjetë pa tjetër Partia Demokratike e Kosovës me alatet e saj dhe Kadri Veseli. Dhe kjo është një garanci e fuqishme që kjo qeveri dhe ai parlament do të jetë më funksionali, më fuqishëm, më i rëndësishëm dhe më rezultativ se sa të gjitha deri tash kanë qenë. Kurse Agim Aliu tha se Ferizaj tashmë ka vendosur që ta mbështesë PDK-n, pasi ka dëshminë dhe faktin e qeverisës së PDK-s dhe se nuk e do stagnimin. Shtetarët e Ferizajt e din mirë se fillimi i ri, numri 12, është garanci e plotë për t'i dhënë mundësi reale vetvetes. Në këtë tubim u theksua se Kosova nuk ka kohë për të humbur dhe se vendin e presin sfida dhe punë të mëdha.